Një dekadë pas miratimit të ligjit për sigurime shëndetësore, qeveria ka në plan që ta sjellë një të ri. Projekt ligji që rregullon sistemin e sigurimit shëndetësor tashmë ndodhet në konsultim publik dhe së shpejti pritet të votohet edhe në qeveri. Ky do të jetë obligim për të gjithë qytetarët e Republikës. Sigurimi mbulon shërbimet shëndetësore të ndryshme si kujdesin mjekësor, atë dentar, shërbimet diagnostike dhe analizat laboratorike, trajtim në spital përfshirë koston e akomodimit për pacientët spitalor, kujdesin rehabilitues për pacientët e disa të tjera. Por për të marrë këto shërbime, qytetarëve do të ndalen 3.5% të pagës bruto për fondin e sigurimeve. Megjithatë, projekt ligji parashet dhe lehtësira për disa kategori, siç janë invalidët, familjet me asistencë sociale, të burgosurit, viktimat e trafikimit e të tjerë, për të cilët koston e shpenzimeve e mbulon shteti. Sidoqoftë, projekt ligji edhe nëse kalon në kuvend, vlerësohet se duhet kohë deri të zbatohet. Po ka shumë gjëra tjera, faktorë tjerë që nevojiten për të plotësu para se të fillojnë sigurimet shëndetësore që aktualisht janë shumë largë për të zbatuar ato. Duke filluar nga sistemi informativ shëndetësor, i cili ende është në, si më thanë, fazën e pilot projektimit në Ministrinë e Shëndetësisë, ende nuk është i shtrirë në tërë territorin e Kosovës. Vetia përmendë dhe faktorë të tjerë që mund të shtyjnë edhe më shumë zbatimin e sigurimit shëndetësor. Shembull, janë protokollet mjekësore të cilat nevojiten para se të fillojnë sigurimet shëndetësore. Dhe ne ende nuk kemi protokolle shëndetësore, mjekësore për sëmundjet të cilat trajtohen në qendrën klinike universitare. Nuk i kemi një listë definuar të shërbimeve që jepen në QKUK dhe spitale të përgjithshme. Nuk i kemi një çmimore të shërbimeve. Megjithatë, sipas agjendës së qeverisë, projekt ligji në qershor pritet të votohet në qeveri për të proceduar më pas edhe në kuvend.